Një pyetje tjetër. Kush e thirr Kushtrimin tash? Mse, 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 amu, ju në amu, në ja, ba, amu i, më të gjithë. Ai tripi që u gonë, e, atë këtu. Prej aty të shku më njëri në sëb, a po din. Ku? Po s'ka shku në polici, në sëb, a po din. Ta të hershit. Me lyp zyret e UÇK-s, a? Zyret e UÇK-s që dojshëm paktën me ditë Qa, qa kem, që shkën, a kem dit pushim, a mundu me ardhë, mi pa të shpis, plakin, plakin, a më din. Do i shumë interesu dhe, ama e këna pas për një me, a më din. Po s'pat zyre, kur shkum në së, po gonë shumë pak interesant, se dëqysh keni gru aty edhe na pikallzojnë, për qa e na shku, edhe ajo një herë keshi, po masanena edhe aty na bëtë ndodhë një, a më din kështu se herë tani një parë tipi edhe kur i kallzoj ajo, Gruaja se qa për çka jena shku qa po lypëm, aj diqysh u qartë na bërtiti pak edhe na qiti jashtë njëherë. Tani na metëm a po din ku s'kishëm ka dhe e lamë kejt këtë farë pune masanej ke atëm. Plaki që ashtu e ka pas një rast u kon shumë interesant herë në herë qështu pi Gjermanisë që të kallzova ajo telat i prunit atij dostit mu mi pat pru do patika të futbollit një top ca nice a po din edhe I tha plakës tem kur se arrej, në i nima kështu si në rofe, a po din kështu si, tha, po du me dalë, a po din, mu vesh, kështu diçka e niva, plaka i tha, jo, ki i thojke, jo, po, se s'ka kuptim, anej kënej, edhe e qitën shërë, njëri me dy markë, a po din, tak, i ra mos me dalë, ke ato, shku më në Banjskë, njëri. Nice. Ku po vend ah, mirë. Okej, gjatë luftës domethënë je kon në Banjskë. Çfarë pa mësu snowboardin. No. A hala kështu snowboardin e kam, apo den. A di më najt mirë njëri kështu? Qysh jo njëri këtë me flip up me këtë, apo den, me grind me këtë, apo den. Po a. Tani mirë, vyna ja. E qështu e kom puna njëri, apo den. Tash ky me siguri qysh po kallzon. Ka prej perspektivës vet, po e vërtetë, e vërtetë. Nga Po e kemi pas në atje zyret i kena pas. Edhe ka ditë ku mu adresu, na s'kena po, gjetë mirë, apo den. Po i kena pas zyret. Mu nis në kom deri atje, apo den. Po, se ja e pak. Mirë, një pyetje tjetër. Kush e thirr Kushtrimin tash? Mse, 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 amu, ju në amu, në ja, ba, amu i, më të gjithë. Ai tripi që u gonë, e, atë këtu. Po, rrën, urdhno? Jo, do më thonë... Do më thonë, jo, për një me e kom numrin e Kushës që do në ta thirë, atë hyqë tash? Ama punë. Ja, ja. Kuptove ndryshe. Ja, pa, Po them, kush e thirr Kushtrimin për luftë? Ja, pa lele ta thirë qatë Kushtrimin, që ata bash thirre, hajt, hajt thirre qatë Kushtrimin ti, drejt si s'kym, hajt, hajt, bodall, hajt bodall, thirre qatë farë Kushtrimin, farë Kushtrimin atë folë kë? Kjo ja syzat e kuqe, kejt dy ja syzat e zeza, ky syzat e kuqe. Gjoja thiu, gjoja njerë, 42 vjet ti, 42 vjet une. Shkon fol këtu për luftë si si mu ly me krema, si me kon për pushime të fol. Bolash i sherrit, bolash i i, i keq. Çfarë thë? Mirë, ma si që konë të luftë, më të, më të, më të shti aty rrëp nga ditu, e më të, më të, më të bo, sit më të bo.